Zjarret që kanë përfshirë prej disa ditësh vendin ton nuk kanë shpëtuar gjatë fundjavës që sapo lan pas dhe dursin. Një vatër masive zjari u regjistrua në zonën e Porto Romanos gjatë mesditës së të dielës. Tymit e flakët e zjarit alarmuan banorët e zonës, të cilët kërkuan menjëherë ndihmën e zjarfikses. Zjari përfshiu një pjesë të bimësisë në faqen e Kodrës, në zonën e njohur si Bishtpall. Dhe pse mjetet zjarfikse mbritën në zonë nuk mundën që të afroheshin në vatrën e zjarit për shkak të bllokimit të rrugës në Kodër. Zjari mësohet se përfshiu një pjesë të Kodrës me vegetacion të pasur, ndërkohë që të ndihmuara dhe nga era flakët përparuan me shpejtësi. Ende nuk dihen shkaqet e rënjes së këtij zjari. Muaji korik i këtij viti ka regjistruar temperatura mjaft larta, të cilat kaluan disa gradë mbi 40, duke u bërë përvëlluese. Shumë vatra zjari vazhdojnë të jenë aktive në vend, duke mos shpëtuar as zonat e mbrojtura, si në rastin e parkut të Lurës.